Një ngjarje rënd ka ndodhur mes ditën e së shtunës në fshatin Çerem të Tropojës, ku një 49-vjeçare është qelluar për vdekje me armë zjarri nga bashkëfshatari i tij. Viktima është identifikuar si Isat Goçaj, ndërsa si autori dyshuar është arrestuar Altin Ismaili Sufi. Ky i fundit pas vrasjes u largua nga vendngjarja duke tentuar që t'i fshihet policisë, por më njëherë pas marrjes së informacionit për ngjarjen e rënd, Blutë e Tropojës ka ngritur post bloqe në disa rrugë, përfshirë dhe ato që lidhin zonën me Kosovën, për të ndaluar në kohë autorin e dyshuar. Pas krehjes së zonës për pak orë, policia ka zbuluar dhe vendin ku fshihej Altin Ismaili Sufi, duke e prangosur atë. Gjatë kontrollit në banesën e tij, efektivët kanë gjetur dhe armën e krimit me të cilin Altin Ismaili Sufi qëlloj për vdekje 49-vjeçarin, Isat Goçaj, një pistolet të cilën e kishte pa leje. Ende nuk dihen shkaqet e konfliktit mes Goçaj dhe Ismaili Sufit, por nga të dhënat e para rezulton se ngjarja ka ndodhur për shkaqe pronësie. Grupi hetimor në ndrejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Tropoj vjen punën për zbardhjen e ngjarjes, ku pritet të marrin në pyetje dhe autorin, çka do të hidhte dritë mbi shkaqet e vërteta të këtij krimi të rëndë.